Ndryshe nga banorët të zonave të tjera, marrëveshja midis Shqipërisë dhe Greqisë për gëmimin dhe nxjerrjen e eshtrave të ushtarëve grek, që kanë rënë gjatë luftës italo-greke, është pritur pozitivisht nga banorët e komunës Drenov në rrethin e Korçës. Në këtë komunë, përfshirë edhe fshatin turistik të Dardhës, janë përcaktuar tre koordinata për kërkime. Banorët e pranojnë marrëveshjen dhe sjellin fakte e dëshmi të reja. Ka patur ushtar grek të rëndë. Ma merr mendje mua që në marrëveshje tani unë nuk mund të konceptoj dot. Në mal, kam bine që do ketë. Ato që kemë dior, ka në përmale, po ta kam deko plejtë. A kjetë ashtë duhet t'je në eshtëra, a i ka në nxjerë, nuk e di. Po ne që akoma i themi qafi Lukagojt, që ka qenë oficeri. Në rajonin e Korçës janë përcaktuar rreth 31 koordinata për gëmime, ndërkohë që marrëveshja mes dy qeverive ka shkaktuar edhe reagime negative nga banorët e zonave të tjera.